Gjithmonë kampionatin botnor e ka fitu një skuadër që e ka pas trenerin po të atij shtetit, kur treneri huj me ekip të huj s'ka fitu kampionat botnor. Kjo është një statistik. Statistika e dytë është gjithmonë ekipi që e ka fitu kampionatin botnor e ka pas një super lejtar, një yll, mrena gjinit vetë aty. Tash të dy përzezit, edhe Hispanës është spanjoll, edhe i Argentinës është argentinas. Apet, edhe deri sa të ekziston njerëzimi që shtu e ki. Bile UEFA është të e konsideru rregullën që mos me pas drejt si lejtari i huj që s'ka drejt me lujt. Edhe treneri i huj nuk ka drejt Me me udhëheq me udhëheq. kombëtare. Mund ta marrë këtë vendim. A do Po pra, të ata jetë, a bujnë do të bojnë jetë, pasaportën përgjithsore, ja bojnë, pra ata Okej, Trajner. pasaportën ja bojnë. po a do të jetë kjo e mirë për neve në të ardhmen si Kosovë që jena? Po, Ky vendim a do të Shumë e jetë mirë, unë e mendoj mirë shumë se e mirë. ardhëm pasi që mandej kemi Unë me pas shumë e rastin mi mirë. po Pse të mos me defilu po- trajnerat Pse mos tonë. me po, Na Bitbit, mujna-